Mirë se keni ardhë. Mirë se jeni gjetur. Po shtëpia më e vjetër e qytetit Prishtinës i ka 300 vjet. Po si familje që ka jetuar deri në vitin 1958, pastaj shpërmbullet për Turqi si familje, edhe një vit më vonë ky kompleks hapet si muzej natyrës. I really like the windows and the living room. I'm gonna keep it. Yeah, maybe make a house like that. Probably this biggest room with all these carpets and seatings. It was amazing. Yes, it is my first time in Kosovo and I love the architecture, the houses, especially this one. Nina nona pot për kuni qikën të me me marë qumi.